Qytetarët duhet me kuptu një gjë që është shumë e rëndësishme. Kur kemi fillu punën në ministri, ne kemi gjetë ministrin me 182 milion euro bërë shpronësime dhe me 347 milion euro kontrata. Të gjitha kontratat me probleme. Dhe tash... Po flasëm për rrugë të trashëgume. Dhe tash... Po ato janë vlerat më dha, dhe më thonë 347 milion euro kontrata. Duhet mi përfundu ato. Dhe e ki fështirë me fillu një punë të re, kur e ki një vlerë ashtë madhe të kontratave, të cilat kanë probleme, dhe ne nuk mund të mund themi këto nuk do t'i bëjmë. Nuk mund t'a lëmë rrugën Dollë Gjakovë të pa përfunduar, edhe pse nuk pajtohem absolutisht që ajo rrugë dhe duhet bëjmë me katër kursi. Sepse si plëson kriteret për më bërë rrugë me katër kursi. Së është bërë studim fizibiliteti, dhe s'ko studim fizibiliteti që ta jep që ajo rrugë duhet më bërë me katër kursi. Por tash nuk mund t'a lëmë në atë gjendje, duhet t'a përfundojmë. Dhe vitin e arshëm ajo përfundon. Vitin e arshëm përfundon rruga Prishtin-Podujev. Vitin e arshëm përfundon rruga Prishtin-Mitrovic. Vitin e arshëm përfundon autostrada e Gjilanit. Pra si projektet më dha. Dhe, tarë një jemi në para shpallës së fituzve për rrugën Prishtin-Pej, pjesën prej Kijevës deri në Dolc. Dhe e kemi ndo bugjetin. Në janar fillon procedura e prokurimit për segmentin nga Dolci deri në Pej. Pra, po thuj se në të njëjtën kohë fillojnë punimet në gjithë segmentin prej Kijevës e deri në Pej. Dhe këto janë rrugët kryesore të cilat përfundojnë në fund të vitit tash. Rrugët regionale, rrugët nacionale. Autostrada dhe vitin arshëm projektohet autostrada nga Dukla deri në Banull, pra autostrada që i lidhë të gjitha autostrada, që është segmenti më i rëndësishëm i autostrada, edhe kemi fillu projektimin, artimin e projektit kryesor për rrugën Istog, Pej, Deçan, Gjakov, Prizren. Që është zgjerimi rrugës me katër kursi nga Istogu deri në Prizren, si zavendësim i asaj autostradës së famshme të Dugagjinit. Këto janë projektet kryesore, infrastrukturore, sa i përket rrugëve, e natyrisht ne kemi shumë projekte edhe në Hekurudha edhe në... Ka pasur